Av personer som har svarat historier av någon i ballonen när hon var för mer. Es dyrt i ftojt i misten där hon har sejla att hirri till att dojt i mig. Med orba för sovrës, i ftojt sot një shkis na imi. Med orba för sovrës, dhe të qiti u burra, ka shirri, doj. E të zonka, qka një burra, me orba për sovrës, me nësë bashkë të zonka të vedikë. Hajde bërë. A shkura në pjellë me kondër i zotin shpis për i nera, këtë kondë ja kushtojnë në bërës në se këtë që ishën pasë në gjithë të ndërë. Ne në të rritë e shala të ashegohet që të Vazhdim shkëtë i rostin të përshënjes dhe ojtë i mitë dhe një zemë dhe një shërë të zonë dhe në së njerit në snishe. Në të ojtë bukë, në e ndeshe. Transfer je veća kore mi se.
Yeah.
Ne kom me përshëndesin të mëzirë. Zimë hodin. Lëzimë hodin. Dhe të manikëm. E në ka ku këtë ka u këtë ka më herë. Hajde lëzimë. Hajde në ka ku me mëse gongë. Të prejmë të hodin se mësë për në në Thank you.